për mos përsëritur ato që tha ministri, për dy çështje të cilat nuk u prekën, kemi pasur pikun në rezervuarin e Spitallës dhe në rezervuarin e Radës. Rada është monitoruar dhe ka pasur hapjen e saj Çineskave, gjithashtu dhe në këtë Spitallës kemi bërë hapjen e shkarkusit katastrofik në mënyrë që mos kishim një ekspozim ndaj riskut të vetë digës së rezervuarit. Nga ana tjetër kemi filluar punën me grupet në terren, pra aktualisht në të gjitha njësitë administrative, përveç Manzës dhe Iqmit ku nuk ka pasur banesa të përmbytura, janë grupet e inxhinierëve të bashkisë të cilët po bëjnë vlerësimin e dëmeve dhe edhe pse edhe nesër mund të ketë rreshje dhe pas nesër, prapë menduam që ato familje të cilat janë të prekura t'i bëhet vlerësimi menjëherë për dëmet e tyre në banesë dhe shpresojmë që shumë shpejt do të dalin në një vendim të Këshillit Bashkiak për të rimbursuar dëmet e tyre. Dua të theksoj që hidrovorët kanë punuar sepse është një anekdotë ngritur kryesisht edhe nga opozita. Kanë punuar të dy hidrovorët, madje dhe hidrovori i ri dhe hidrovori i vjetër me kapacitete të plota, por situata në Durrës sot ka qenë jashtëzakonshme. Ne do të vazhdojmë të jemi gjatë gjithë darkës në shërbim të qytetarëve dhe të atyre që janë prekur nga këto përmbytje. Kemi vënë dispozicion gjithë kontaktet tona numër personal dhe jemi në kontakt vazhdueshëm me gjithë ata që kanë nevojë për mbështetjen e institucioneve. Pasi është herët për të folur, por a mendoni që është i nevojshëm një studim në të ardhmen, duke qenë se Durrësi është përmbytur 3 herë brenda një harku kohor? Zonat të cilat përmbyten janë po të njëjtat, është zona e Durrësit të ri. Është një zonë e cila ka nevojë për projektin, për investimin e projektit kanalizimeve. Këtë e kemi thënë gjithmonë. Ujësisë Kanalizime Durrës ka bërë këtë projekt. Ja kemi propozuar qeverisë, pra Akumit, dhe shpresojmë që në të ardhmen të parashikohen investimet dhe kjo do të bëjë diferencimin e ujrave të shiut nga ujrat e zeza. Kështu që besojmë se është një projekt i cili i përket të ardhmes. Nga ana tjetër me buxhetin ton po analizojmë të gjitha zonat që i përkasin zonës së Burgut, rrugës Vllazërimi, pra Rotondës, që janë zona që përmbyten, zonës së Zjarfikses, stadiumit, pra ky pellgu i cili ish URT-ja. Brenda këtij viti do të përfundojmë projektin dhe shpresojmë që edhe ta buxhetojmë brenda vitit në mënyrë që të kemi mundësi të bëjmë një ndërhyrje, sepse do të kërkojë një ndërhyrje të rëndësishme. Kështu që ta fillojmë ndërhyrjen brenda vitit gjatë periudhës që nuk ka shira. A ka patur thirrje në vend? Ka patur, jemi përgjigjur, pra në pjesën e parë të ditës, shumica atyre që merrnin telefon dhe thonin që kemi përmbytje nuk pranonin të evakuoheshin, por duke qenë se shirat patën një kapacitet shumë të lartë dhe një kohë zgjatje të lartë, kemi evakuuar një numër, siç e përmendi dhe ministri, 180 persona, të cilat janë akomoduar në Kavalishencën dhe në godinat e ushtrisë, ku është siguruar dhe pjesa e ushqimit dhe ne do të vazhdojmë të monitorojmë deri në rikthimin e banesave tyre që shpresojmë që edhe nesër dita të jetë pak më e qetë se sot. Për shkollat mund të ketë ndërprerje të mësimit sërish nesër? Kemi pasur 2 godinë arsimore, pra Qemal Mici, e cila në vetvete nuk kishte ujë brenda në shkollë, por ishte pamundur për të futur për arsye të prezencës së ujit në rrethinat e saj, dhe shkolla e Kënetës, këto 2 objekte dhe disa objekte të vogla të kopshteve dhe qerdheve, të cilat ne do të vazhdojmë të monitorojmë, nëse sasitë e rreshjeve bien, sigurisht që mësimi do të vijojë normalisht, por jemi në bashkëpunim me ZVA-n për të përcaktuar proceset se si do të shkojnë. Faleminderit dhe juve.